Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar ashpër për ngjarjen ndodhur në aeroportin Nën Tereza, duke e konsideruar atë cënim të sigurisë kombëtare dhe të imazhit të vendit. Si president i Republikës e konsideroj ngjarjen e përsëritur të grabitjes së djeshme brenda perimetrit të sigurisë të aeroportit Nën Tereza, cënim serioz të sigurisë kombëtare, të rendit publik dhe të imazhit të vendit tonë. Kreu i shtetit i kërkoi institucioneve dhe veçanërisht prokurorisë që të hetojë jo vetëm për zbardhjen e kësaj ngjarje të rëndë, por edhe për gjejësit e institucioneve të cilët nuk kanë marrë masat për rritjen e sigurisë. Prokuroria të hetojë jo vetëm grabitjen e djeshme, por edhe për mosmarrjen e masave në përmbushjen e detyrimit ligjor dhe rekomandimeve të Këshillit Sigurisë Kombëtare dhe nxjerrjen para përgjegjësisë të çdo institucioni dhe individi të papërgjeshëm që nuk ka kryer detyrën. Presidenti u shpreh i gatshëm të vërë në dispozicion të organit të akuzës të gjithë raportin e mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare pas vjedhjes së parë të ndodhur brenda aeroportit, në të cilin janë dhënë rekomandimet për çdo institucion. Ana tjetër, nisur dhe nga situata e paprecedent, ministra e Mbrojtjes Olta Gjaçka njoftoi se ushtria do të marrë nën kontroll aeroportin. Pushtet e një papërgjeshmërie të përsëritur të koncesionarit për të respektuar detyrimet e tij ligjore për garantimin e sigurisë aeroportit, kam urdhëruar që në perimetrin e sigurisë aeroportit Nën Tereza të vendosen efektiv të policisë son ushtarake dhe të batalionit special të forcave tona të armatosur. Po ashtu, duke qënë që një distancë fare të shkurtër nga aeroporti Rinasit, ndodhet edhe komanda aerore e forcave të armatosura, kam urdhëruar që edhe policia ushtarake të dislokohet në këtë komandë, duke ju bashkuar kështu policisë shtetit për ta mbështetur atë në garantimin e sigurisë të aeroportit. Sipas ministres, përfshirja e ushtrisë përkrah policisë së shtetit në ruajtjen e objekteve të rëndësisë së veçantë është një praktikë ndërkombëtare.